A e dini se edhe gjumi ka një dit botërore, dhe jo një do si do, por një dit që nuk rri në një vënd e lëviz nga viti në vit në javën e 2 të marsit. Si çdo gjë me tepri, pa gjumësia ose fjetja tepërt dëmtojnë shëndetin. Në vitin 1964, 17 vjeçari Randy Gardner qëndroi parë gjumë për 11 ditë e 25 minuta. Ekipi i mjekve që monitoruan gjatë eksperimentit raportuan se Gardner pësoi ndryshime serioze në sjellje dhe njohje. Në vitin 1977, rekordi i tij u thye nga Maureen Weston, e cila flinte për 429 orë, gati 19 ditë. Rekordi gjumit lidhet me një sëmundje të rrallë të riemëruar sindroma e bukuroshës së fjetur, shkencërisht sindroma Klein-Levin. Nicole Dille në vitin 2012 ka fjetur 64 ditë rjesht. Fësatarisht, ne njerëzit kalojmë një të tretën e jetës sonë në gjumë, rreth 8 orë në ditë, por macet dhe qentë flenë rreth gjysmën e ditës, ndërsa më të përgjumujt në botën e kafshëve janë koalat që flenë 22 orë në ditë dhe lakuqet e natës që flenë plot 20 orë. Gjumi ose më mirë mungesa e tij ndikon në urinë tonë. Ata që flenë pak prirën të kenë nivele më të larta të grelinës, hormonin që stimulon oreksin, e nivele më të ulta të leptinës që na bën të ndihemi të ngopur. Dhe sipas studimeve, gjumi mund të ndihmojë në luftimin e obezitetit. Për të fjetur gjumë duhen rreth 15 minuta. Nëse flini në më pak se 5 minuta, jeni gjumash. Nëse ju duhet më shumë se 15 minuta, vuani nga pagjumësia. Mbrënda 5 minutash të zimit, 50% e ëndrave janë harruar, dhe pas 10 minutash, 90% e kujtimeve janë shtukur. Burrat shohin ëndra për meshkujt e tjerë 70% të kohës, ndërsa gratë ëndrojnë për burrat dhe gratë në mënyrë të barabartë. Po ju, çfarë raporti keni me gjumin?